Një varg i rregullave të punës dhe sigurisë në punë duhet të respektohet nga punëdhënësit në ambientet dhe hapësirat e punës. Sipas ligjit, në secilin ambient të punës, punëtorët duhet të kenë kontrata të punës, në të cilat shënohen kushtet e punës, përfshirë pagesën, ditët e pushimit, orarin e punës, pushimin mjekësor, pushimin e leonisë e po ashtu procedurat disiplinore. Rregullat e tjera përfshin kushtet e punës dhe sigurisë në punë. Në këtë listë, ligji parashet pajisjen e punëtorëve me mjete mbrojtëse e një varg masash të tjera për sigurinë dhe shëndetin në vendin e punës. Shkelja e këtyre rregullave është në kundërshtim me ligjin dhe bizneset që shkelin rregullat mund të dëshkohen mjaft rënd. Nga fillimi i janarit, kallzo.com ka lansuar platformën për raportimin e shkeljeve të të drejtave të punëtorëve. Në këtë platformë, përpos raportimit, qytetarët mund të marrin edhe informacione për rregullat e punës. Një ndër veprimtaritë e denoncuara për shkelje të rregullave të punës janë edhe bizneset e call center. Orë të zgjatura e punëtorë pa kontrata raportohen se qarkullojnë vazhdimisht në këto biznese. Ahmet Delolli është udhëheqës në Inspektoratin e Punës në regionin e Prishtinës. Ai ka marrë detyrën që të verifikojë informacionet se në call center ka punonjës të pa deklaruar. Dy inspektorë të punës caktohen për të verifikuar gjendjen në teren. Atër arsyeja pse ju kam thirrë sot takim, ka të bëjë lidhje me inspektimin që do zhvillohet në subjektin afarist. Është veprimtari shërbyse, call center, në cilën pretendohet që ka shkelje të të drejta nga marrëdhënia e punës, nga ana e punëdhënësit, duke filluar nga punëtor pa deklaruar, nga punëtor të cilët punojnë në ditë e vikendit dhe në punë jashtë orarit. Nga ana juve, kërkohet që në procesin inspektimit të bëtë verifikimi i pretendime për punën e pa deklarun edhe shkelje tjera të cilat pretendohet që bëhen në subjektin fjallë në raport me të punësuarit cilët janë të angazhuar në punë, subjektin përkatës. Nga ju kërkohet që të mirë të gjithat të dhonat e subjektit, të evidentohet të gjithë personat të cilën hasën tek subjekti afarisë në momentin e inspektimit, pastaj administrativisht të kontratohet dokumentacioni nëse të njëjtit janë të deklaruar, kanë kontrata pune dhe gëzojnë të drejtat nga marrëdhënia punës ashtu siç është përcaktuar ligjin e punës. Përveç nga pjesa e marrëdhënies punës, me rastin e inspektimit, autorizohet që të kryejë inspektimin në aspektin e sigurisë dhe shëndetit në punë në subjektin përkatës. Raportimet janë të qarta. Biznesi nuk ka pasur asnjëherë vizitë nga inspektorati dhe kjo është bazë mjaftueshme për të nisur një kontroll. Inspektorët kanë detyra të qarta, do verifikohet nëse respektohet ligji i punës dhe ai i sigurisë dhe shëndetit në punë. Misioni specifik është të kontrollohet nëse kontratat e punës janë në përputhje me ligjin. Do verifikohen edhe informacionet se a ka kompania punonjës të trajnuar për sigurinë në punë. A paguën me pak shtesë ditët e punës gjatë vikendit dhe të dhënat e tjera të cilat i rregullon ligji i punës. Me detyrat e qarta, inspektorët e punës i mësojnë cakut. Shëndetje, puna Mario Kof, a i një mirë, inspektorat e punës. Shëndetje, shëndetje, hajni mirë, puna Mario Kof juve. Cile o thesi, me ka mujnë, me ka mujnë ku, se du? Ne të dytë jemi këtu për zona përgjecë për filialin, por që kemi shifin, të me kam përsojnë përgjecë që është në Tiranë. Të mundë mjë bëhet qëtë me komuniku me ato në si kene video se në qëtë. Për ndryshë, mundëm edhe me... Nëse jeni ju përgjecë, mundëm edhe me ju, me këse du. Patë, patë. Hajde. Në nisjet e inspektimit ndahen detyrat e punës. Njëri inspektor merr përsipër intervistimin e menaxherit të biznesit, e tjetri nis tim mbledh të dhënat e punëtorëve. Arben, ti të marrë emnat, shikoja letër njoftimat edhe marrja emnat. Në radhë. Paktën kësaj pjesës këna, dhe mon, një verifiku. Në procedurat e kontrollit nga inspektoriati i punës hyn edhe intervistat. Si rjedhoi, kontrolli vazhdon me intervistimin e menaxherit të biznesit. Ai pyetet për orarin, pagat, sigurinë në vendin e punës dhe çështjet e tjera të cilat i parasheh ligji. Kemi numër të pasardhë. 32 jemi prezant,
Do më thonë, gjatë ditës, nga turni para ditës, deri pas ditës, gjithë ditën, punojnë 32 veta. 32, gjithsej. Po, plus unë me këtë vajzën 34. 34. Po, që edhe një gjemi si personel. Të më prasysh që kemi personel edhe që në studenta, kam provime tjerë, në dhomë edhe lehet gjatë javës, që që një për ty nësë spasjesë. Nësa ndrime punoni? Dy. Dy ndrime. Në ndrimin e para ditës dhe ndrimin e pas ditës. A punonit të shtunave, fundjavë, të djelat? Jo të gjitha. Në varësisht prej projektëm që da të kemi, për edhe ato nëse punojmë, do me thonë, i kemi me numërën e personave cëllët i pysim se a vinë me punojës e jo, edhe me pas ato ditë kuptohet që nuk janë sigur se ditë javë. Ditën e djelë? Ditën e djelë, jo të gjitha. Jo të gjitha. Pra në varët nga projektë. A keni lista kur hynë, dalin, a ka një klikohën, apo kur dalin, hynë punë, kur dalin prej punës? Se që një nga kontort, e kanë sistemin teknologjik aty, që kur të logohen sistem, e paraqet orën kur personin fjallë ka hynë sistem, dhe orën kur e ka mbaru turën e punës dhe delë për sistem. Kur, për shemën në fund muajt, a ka ku delë registrimi i këtyne, sa kam punue, lista? A regjistrohet? Ose në fund javës ose? Për pjesën e pagesës, është të digitalizume, e kanë se cilë nga pjesën e sistemit, por që njemi këtu përgjegjës vetëm për mbarvajtjen e punës dhe për pjesën e çështje disciplinës, çështjeve teknike e tjerë. Për pjesën e pagës dhe gjonave tjerë, janë përgjegjës persona tjerë me personin që të komunikojnë. Qysh bëhen pagesat? Përmes bankës apo kesh? Përmes bankës, çet çet. Që kjo këtu? Po. Është kjo vajzë këtu në fillim. A mundi me bisedu me ato? Po, është duke telefonu dhe është në proces punës. Këto kontratat duhet mu ndryshu. Ligji punës, nani 11 e parashej formën e kontratës që është duhet mu lidhë. Të mund se kjo nuk është në përputhje me ligjin e punës, kjo kontrat. Edhe këto duhet me ndryshu. Bartën pa tjetër, këtë rekomendimit e ju e në fund. Intervista me menaxherin nxjerr parregullësit e para. Biznesi nuk ka punëtor të certifikuar për siguri dhe shëndet në punë. Nuk ka staf të trajnuar për menaxhimin e rrezikut dhe përdorimin e pajisjeve të fikës së zjarrit. Nuk ka certifikatat shëndetësore të punëtorve. Sipas ligjit, biznesi varësisht prej veprimtarisë duhet të ketë kontrolla mjekësore për stafin në çdo 3 vite. Certifikata këto të cilat lëshohen nga mjeku pas përfundimit të analizave përkatëse. Pasi intervistojnë menaxherin e biznesit, inspektorët vendosin t'i verifikojnë aty për aty thënjet e menaxherit, dhe atë duke intervistuar një pjesë të stafit i cili ishte i pranishëm në punë. Kër Gjigju, shlirë, nuk kime pas asë një mas për punëdhënësit asë për askujt. Ne mi vetëm i mbrojt drejtat e punëtorve. E kitë qartë, kështu që pa problem mundesh me mu shprej, me folë, qka do që të pysin. Që sa punon tu? Tash në mu, dhe mojnë që në ke frikë njerët. Prej nësa ura, dhe nësa ura punon? Në prej 20 dhe njëmë të lakë të asë. Cili e ti? Emë. Gjithë shka që ka të pysim, thuje pa problem, pa presion, nuk e nevoj me pa stres, as frikë. E ke qartë, është për drejta tua. Prej sa ura punon dhe në sa ura? Zakonisht orarin e klina prej 3 e qiz dhe në 8 e këtë fetas. Po. Kjo është për drejta tua. Çdo pyetje që ta bojmë na nuk ki nevoj me nguru, thuje të vërtetën, ato qëfar qysh trajtohë është ti në vendin e punës. Dego. E ki të qartë, pa emocione, gjithka është konfidenciale, nuk del dhe mojnë të punë dhënësi, nuk kemi pas probleme, nëse ke probleme, është inspektorati punës aj që ju mbronë drejtat e juja. E ke qartë? Pa. Prej, që sa punon këtu? 6 muaj e 10-15 ditë. Të më thënë, në 25 prilë, kom të do punën me telefonon. Si ka lodhe? A u lodhe? Jo, a i lodhe. Jo.
Qysh e ke emnin? Qka të të pysim, të regon drejt, pa emocione, pa problem, gjithçka është konfidenciale, nuk del jashtë as të punën, si as kërkun. E ke qartë. Kështu që për drejta tua, gjithçka çka din, ku nëse të është cenuë drejta jote, diku në vendin e punës, lirisht mundesh me tregu. E ke qartë. Gjithçka do bëhen mbetet konfidenciale, e fshehtë. Po, e ke qartë. Kështu që nuk ki nevojë mu me pas frikë për këtë. Jo, kam. Që sa punon këtu? Unë punoj që 2 vjetë dhe është punoja në parë që bëjmë. Mu ka përshtatë shumë. Shumicën e deklaratave të punëtorve të dhëna për inspektorët e punës nuk i kemi bërë publike. Kjo me qëllim që të ruhet fshehtësia e tyre. Dosja e këtij rasti do kompletohet edhe nga intervistat me punëtor. Bilanci përfundimtar konstaton disa probleme serioze. Kontratat e punës nuk janë në harmoni me ligjin. Organizimi i pauzës së punës në 10 minuta është në kundërshtim me ligjin. Mospagesa me pak shtesë për punën në weekend janë ndër paragullësitë tjera të cilat janë konstatuar në këtë biznes. Sipas rregullave, të gjitha këto konstatime i prezantohen menaxherit të biznesit. Dëgjoj, gjatë kontrollit do t'i përmirësoni disa gjona. Kontratat e punës do të jenë konform ligjit, në 19 ligjit të punës. Pauzën duhet të paguhet, ligji parashe, edhe nuk mund të me qenë në fund të orarit ose në fillim të orarit. Edhe nuk duhet të ndahet, po të jepet bashkë. Nëse 20 minuta dhe në gjysore sa është, duhet të jepet në kohë edhe duhet të paguhet pa tjetër. Kështu e parashe dhe të ligji. Dëshmin për pagesën gjatë vikendit, sepse gjatë vikendit ligji parashe që duhet të paguhet 50% shtesë. Me këtë pjesën tjetër me dhe këto, këto duhet ta dëshmoni. Kontrollat mjekësore, do mëzdo duhet do mund të kryhen, sepse kështu parashen janë 22 i ligjit për sigurisht shëndet në punë, i obligon punë dhansi, të pak të njëherë në 3 vite, do thot, punëtor duhet t'jenë. Trajnimi dhe punëtorve për sigurisht shëndet në punë, pak të disa për tyne duhet t'jenë do mëzdo të trajnum. Nuk para, ligjit thot që gjithë duhet me konë trajnum, për çdo rast e do mund eventualiteti, edhe vendimet për pushime vjetore, sepse këtu ku po kanë domon vetëm për me sistemit, duhet në zjarën vendime. Shikone përgjësisht, në përgjësit shikone ligjën e punës, se që ka kërkon edhe ti përshtatë një ligjit për sigurisht e ndetë punë. Unë ju falenderoj shumë, është të raporën të 3 vitët që vjen kontrola dhe sot mësovë onë personalisht, lëtë gjona të reja, cëllat nuk e kam ditëve të semajrë, edhe pa tjetër që kemi me aplikur. Unë të kumë lënë edhe disa obligime që ti duhet mi sjell, kontratat, unë i kumë bo me tik, kontratat për këta punëtor që i kumë përmend tu, gjitha i bo një fotokopje, jo originalin, rregullorin për marrëdhënjet punës, listën ATK-s, certifikatën ATK-s, kontrollat mjekësore për punëtorët, listën e pagave të punëtorëve, dëshminë për pagesat punëtorëve, dokumentin për vlerësimin e riskut, përgjegjësin për sigurinë e shëndetit në punë. Dokumentet e si përpërmendura, unë e përshënu ma poshtë për shkak se nuk unë, të sjellin në inspektoratin e punës. Pas i japin vërejtjet e nevojshme dhe i kërkojnë dokumentet shtesë për verifikim të mëtejshëm, inspektorët mbyllin aktivitetin e këti biznesi. Të dhënat do raportohen në inspektorat dhe do të vendosin në dosjen e rastit. Ka që kishin për sonte, vazhdojnë me na shumë kallzo.com, deri në emisionin e radhës, mirëmbrëmje.